Dielli kuq në qiellin britanik. Uragani Ofelia terrorizon banorët. Uragani Ofelia duket se ka shkaktuar një fenomen të rrallë në Britani, ku dielli ka marrë ngjyrë të kuqërimt. Shfaqja e pazakontu pa nga perëndimi deri në jug, gjatë ditës së hënë në mëngjes. Shumë banorë postuan dhjetra foto dhe video të këtij fenomeni. Specialistët kanë reaguar duke thënë se stuhia po tërheq ajrin dhe pluhurin nga Evropa dhe Afrika Jugore. Ajri që është tërhequr nga Europa Jugore dhe Afrika përmban shumë pluhur, thonë ata. Pra ka shumë të ngjarë që pamja e diellit në mesditë të shkaktohet nga grimcat që shpërndajnë dritën duke i dhënë pamjen e një dielli të kuqë.